Falënderimet i takojnë Zotit të gjithësisë. Pranoni përshëndetjet e mia kudo që jeni. Duke i krijuar vetes kufizime të ndryshme në jetë, duke krijuar rëmur imagjinar, nuk mund të bëni përparime në jetë. Kufizimi që kemi është dobia e vëmendjes dhe i varfëron imagjinatën tuaj. Unë dhe ju jemi krijues, që jemi në gjendje për të bërë gjëra absolutisht fenomenale në jetën tonë. Ne jemi të aftë të shijojmë një jetë të pabesueshme, por duhet ta bëjmë vetë. Askush nuk mund ta bëjë për ne. Ne kemi nevojë për ndihmë, por duhet të jemi në gjendje të përqendrohemi për të pasur forcën e vëmendjes. Dhe pasuria imagjinatës së kufizuar është shkaktuar nga dobësia e vëmendjes dhe varfëria e imagjinatës. Për të sjell gjithë vëmendjen tënde të vetëdijshme, të përqendruar në objektin që dëshironi, duhet të kemi vullnet për këtë. Vullneti është element mendor. Është një nga elementet më të larta mendore që kemi. Ne kemi perceptimin, shqisa tona, intuitën e kujtesës dhe imagjinatën. Dhe vullneti na jep mundësinë për të marrë këtë fuqi që rrjedh në vetëdijen tonë, për ta drejtuar atë. Ne mund të mi që gjithë vëmendjen tonë të vetëdijshme ta mbajmë në një vend të caktuar tani. Imagjinata është mrekullueshme, forcë e mrekullueshme dhe pafundësisht e fuqishme. Çdo gjë që shohim është bërë nga njerëzimi, është krijuar së pari në mendje të individit. E armja juaj është shkëlqyeshme. E armja duhet të krijohet nga imagjinata juaj. Lejoni të shkojë imagjinata e varfërisë, e mungesës, e kufizimeve të ndryshme. Ne jemi të aftë ta bëjmë këtë. Ne jemi të aftë të bëjmë çdo gjë që ne më të vërtet e dëshirojmë. Tani i lirojmë, i hedhim të gjitha kufizimet më një anë dhe lejojmë që të reja të hyjë në jetën tonë, bollëku i pafund. Mendja ka një fuqi të madhe. Tani në imagjinatën tuaj, ju mund të krijoni një foto. Në mendjen tuaj të mirë, ju mund të shihni veten në një bollëk. Ju mund të jetoni në shtëpinë tuaj. Të ndërtoni një imazh të një biznesi që ju e dëshironi. Zhvilloni pasurinë e imagjinatës. Pastaj merr lapsin dhe ngjyrën dhe pikturoje figurën në fjalë. Dhe her pas here, shikoni atë. Dhe imagjinoni atë. Dhe përsëritni shkrimin dhe gjithmonë shkruaj kështu: unë jam shumë e lumtur dhe mirënjohëse. Tani, dhe gjithë ky përshkrimi këtij imazhi duhet të krijohet në kohën e tashme. Sepse ajo fillon tani në mendjen tuaj të mahnitshme. Pastaj ta zhvillojmë forcën e vëmendjes. Ta zhvillojmë vullnetin ton. Si ta bëjmë këtë? Bëje një pikë në mur. Ulu në një karrige. Sill të gjithë vëmendjen e nëndërgjithshme në atë pikë. Nëse e bëni këtë çdo ditë të vetme për disa minuta, çdo mëngjes dhe çdo natë, ta bëni këtë për 3 muaj. Këtë bëjnë të gjithë njerëzit e suksesshëm. Ata përqendrohen në objektin dhe i lënë të gjitha rrethanat me një anë. Zhvilloni imagjinatën tuaj. Dërtoni një pamje të asaj që doni.
vetëm të merrni emocionalisht. Nëse i dini fuqinë që keni të mbyllur brenda jush, ju do të ecni me një fytyrë të buzëqeshur gjatë gjithë ditës suaj. Unë ju falenderoj që ishit me mua.